Maturantët e vitit 1973 të gjimnasit Themistokli Gërmenji në qytetin e Korçës janë ritakuar pas 50 vitesh, duke përjetuar të njëjtat emocione e duke ndarë me njëri tjetrin kujtimet e atyre viteve. Ata janë takuar në ambientet e shkollës, ku kaluan vitet më të bukura, e ku thurën ëndra për jetën dhe të ardhmen. Mes emocionesh, ata tregojnë sa bukur është të takosh miqtë e vjetër, me të cilët kanë ndarë vitet e gjimnasit. Është një emocion që nuk je fjalë që t'ja u them. Të takosh me shoqet mbas 50 vjetëve, është një gjë shumë e bukur. Kemi plot kujtime, se në atë kohë vinim edhe në aksion, kishim mjaft aktivitete të përbashkëta. Takimi i veçantë pas 50 viteve me shoqet maturantë është, me shoqet është një emocion i veçantë. Emocionet të papërshkueshme, vite të gjitha pa u takuar asnjëherë. Takimi që është shumë i bukur sot me shokët, disa i njinim, disa jo, vite të gjitha pa u takuar. Të takohesh me shokët pas kaq vitesh, vitet kam bërë punë e tyre, shokët, shokët, si që shikon të rritur, të ndryshuar, i e zakonshë. Mesish maturantëve ishte edhe aktoria Desdemona Mehmeti, një nga figurat më të dashura për fëmijët, e cila përmes Përallës ka edukuar brezat të tërë fëmijësh në ekranin e RTS Korça. Kemi qenë një brez shumë i mirë, shumë bashkëpunues me njëri tjetrin. Jam e lumtur dhe krenare që shumë shok janë bërë të zotët në për profesionet e tyre dhe japin kontributin e tyre. Kjo ishte një ditë shumë e bukur, një ditë malli, një ditë dëmshurie, një ditë madhe dashurie. Duke mbajtur mbi supe mbi 7 dekada me një kontribut të vyer në profesione të ndryshme që kanë ushtruar, këta ish maturant japin mesazhin se miqësitë e vërteta i rezistojnë kohës.